Gjykata e Lezhës ka dhënë masën e sigurisë arrest me burg për Nikol Shërnikun dhe Flutura Berishën, të cilët u arrestuan të mërkurën në një operacion blitz të policisë. Nikol Shërniku, 28 vjeçar, i cili është në hetim për vrasjen e policit Giulio Prela në 2020, u arrestuan nga policia gjatë tentativës për të kryer një tjetër krim. Ai duhet të ishte në masën e sigurisë arrest shtëpie për këtë hetim, mas të cilën e kishte thyer. Shërniku po qëndronte në një makinë tip Toyota të blinduar pranë një pallati në Kunë të Shëngjinit, bashkë me një 34 vjeçar dhe një djalë 15 vjeçar. Të drejtë këta persona, pasi kanë parë policinë, kanë dëntuar të largohen me vrap, por arratia nuk ka zgjatur shumë. Gjatë largimit, 34 vjeçaria Flutura Berisha tentoi të fshitë një armë zjarri tip Kalashnikov me fishek në fole. Ndërkohë, nga kontrollet e ushtruara në mjet dhe çantën e 34 vjeçares u gjetën dy radio, si ato të policisë dhe një krohër tjetër Kalashnikovi. Policia tha zyrtarisht se ka dyshime që të ndarë në role këta persona, po përgatisni një ngjarje kriminale.